Ju përshëndes të gjithëve të ndërruar shikues, është shtun, është emisioni kjo javë, hapësira e tij, News 24, ku do të diskutojmë për çështjet kryesore të javës përmes dy pjesëve të emisionit, dy intervista, ku në pjesën e parë do të ndiqni zonjën Tabaku, Jorida Tabaku, deputete e Partisë Demokratike, por për të mësuar nëse do ta pranojë apo jo propozimin që është bërë për të qenë në krye të Partisë Demokratike, do të jetë vetë në studio zonja Tabaku për të përgjigjur pyetjeve tona, ndërsa në pjesën e dytë do të jemi me kryetarin e Bashkisë së Lezhës, zotin Pierre Indreu, për diskutuar për këto zgjedhje, për rezultatin e tyre dhe për një tjetër mandat të tij për Lezhën dhe sfidat që janë për të, por jo vetëm. Ndiqni se çfarë ka ndodhur në një javë, më pas në studio më njëherë me pjesën e parë të emisionit. E hën. Gjukata posaçme la në burg të zgjedhurin për kryebashkiak në Himar, Fredi Belerin, i cili akuzohet për blerje votash. Në sallën e gjyqit, Beleri kërkoi drejtësi duke mohuar akuzat, ndërsa avokati i tij tha se vendimi i gjykatës do të apelohet. Demokracia e re fiton zgjedhjet në Greqi. Mitsotakis kthen mandatin tek presidenti pasi nuk ka kushte për krijimin e qeverisë. Së shpejti raundi dytë votimesh për krijimin e një shumice bindëse. Për herë të dytë, Shqipëria pret stërvitjen më të madhe ushtarake në Europë, Defender Europe 2023, në kuadër të së cilës marrin pjesë 25.000 trupa amerikane të NATO-s. Ambasadorja Yuri Kim tha se amerikanët dhe shqiptarët ecin krah për krah sot duke qenë aleate të NATO-s. E martë. Deputeti Flamur Noka është thirrur në SPAK për të përgjigjur në pyetje si deklarues, pasi ka bërë disa kallëzime për procesin zgjedhor. Noka tha se dorëzoi prova mbi badërdin që sipas tij rilindja bëri në këto zgjedhje. Vetë dorëzohet në policinë e Kavajës 31-vjeçari Habib Regja, i cili vrau me plumb në kokë për gjakmarrje Arjan Gosën. Ndërkohë, jati i këtij të fundit tha se kishin menduar se historia e 29 marsit, ku vran njëri tjetrin dy pjestar të secilës familje ishte mbyllur. Laert Haxhiu i shpallur në kërkim për vrasjen e dy fish të ndodhur në vitin 2017 në Lushnje, është arrestuar në Greqi me qëllim ekstradimin në Shqipëri. Haxhiu qëndronte në shtetin fqinj me dokumente të falsifikuara. E mërkur. Lulzim Basha i është rikthyer aktivitetit publik duke takuar një grup të rinj në kryeqytet. Basha tha se nuk ka hequr dorë nga përgjegjësitë dhe interesat e qytetarëve. Ai deklaroi se u tërhoq që demokratët të mos përçahen. Zbatimi i marrëveshjes Rama-Sunak, 200 shqiptarë të dënuar do sillen brenda 2 vitesh në Shqipëri. Britania paguan kostot e strehimit. Shuhet mbretresha e rock'n'rollit, ndoron jetë në moshën 83-vjeçare këngëtarja amerikane Tina Turner. Ejte. Kuvendi dyfishon më urgjens pagat e deputetve dhe ministrave për t'i dhënë mundësi presidentit ta dekretoj ligjin pa vonesa për para se të njiset për vizit zyrtare në Itali. Kryeministri Rama ka paralajmëruar rritjen e mundshme të çmimit të energjisë. Nga foltorja e kuvendit ai tha se rritja e konsumit të energjisë gjatë stinës së verës do risjell edhe diskutimin për rritjen e çmimit të energjisë. Edhe pse ndodhet në burg, Fredi Beleri ka marrë mandatin e kryetarit të Bashkisë Himar me vendim të KQZ-s. Megjithatë, mbetet e paqartë se si do të veprohet për zhvillimin e ceremonisë së betimit të Belerit si kryebashkiak. 45% e bizneseve gjermane mendojnë se situata ekonomike në Shqipëri është keq. Në anketën e dhomës gjermane të tregtisë, në të cilën kanë marrë pjesë bizneset e antarësuara në të, vërehet se në krahasim me vitin 2022 ka rritje të kompanive që mendojnë se situata ekonomike në Shqipëri nuk është e mirë. E premte.
Me gjithë dyfishimin e pagës, përfaqësuesit e popullit në kuvendin e Shqipërisë do përfitojnë më shumë se aq, pasi në llogaritë e tyre derdhen disa qindra mijëra lekë të tjera në formën e kompensimeve. Lihet në Burgi, shpunonjësja e bankës dhe e kuvendit mori 340.000 euro për të rrëzuar një dënim të përjetshëm. Bota rrezikohet nga sëmundja X. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron se mund të shkaktohet pandemia rradhës dhe nuk ka kur apo vaksinë. Pasi keni ndjekur të gjitha ngjarjet e javës, të nderuar shikues, dhe zhvillimet kryesore, ne jemi në studio tani për të nisur emisionin në pjesën e parë me një intervistë me zonjën Jorida Tabaku, deputete e Partisë Demokratike, në fakt shumë për të folur e biseduar me të. Zëra Tabaku, përshëndetje, mirë se erdhët në studio. Faleminderit si gjithmonë për ftesën, Isida. Në Mosgaboj është intervista e parë, nuk keni shprehur fort në media përveç në një deklarate që keni bërë në një situatë që në fakt është e nxehtë politikisht, por më lejoni fillimisht të pyes mbi rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Si e lexuat rezultatin? Unë besoj si përfaqësues e Partisë Demokratike, si përfaqësues e opozitës, e lexova me shumë trishtim. Kam qenë ndoshta ndër të parat që kam reaguar më njëherë mbasi dolën rezultatet, kam pritur edhe për respekt numërusi që të përfundonin punën e tyre, dhe kam thënë që për këtë rezultat ne duhet të shohim nga vetja dhe duhet të shohim se çfarë shkoi keq që Partia Demokratike ka të njëjtën pamjen hartë që kishte 4 vite më parë, pothuajse të njëjtën pamje në një palë zgjedhje ku ne nuk morëm pjesë. Ishte jashtëzakonisht tristuese që opozita nuk do të drejtoj më, dhe kur them opozita nuk ka rëndësi se cila anë e Partisë Demokratike dhe kush opozit, nuk do të drejtoj më Shkodrën, Kuksin, Dropojën, Kamzën, të cilat jo se konsiderohen bastionet të së djathtës, po kanë qënë zonat tradicionale të cilat e kanë mbështetur Partinë Demokratike. Dhe unë besoj që kushdo e ka parë, jo vetëm e trishtim, po e ka parë edhe me një sens përgjegjësie, përgjegjshmërie, se çfarë duhet bëjmë ne për ta ndryshuar këtë situatë, që kjo të mos përsëritet në 2025-ën së pari dhe së dyti të mos përsërisim gabimet e të shkuarës. Çfarë ndodhi në Shkodër? Pse nuk u ruajt vota sipas jush? Unë nuk dua të merrem me Shkodrën në mënyrë specifike, po mund të merrem në përgjithësi me ato që unë gjykoj. Specifikisht për Shkodrën, sepse ka qenë gjithmonë një bastion i djathtë, një zonë e sigurt për Partinë Demokratike se fiton ajo. Çfarë ndodhi aty? Pse u ruajt vota? Tani ka shumë arsye dhe me qënë se do të merresh me Shkodrën, flasim pak dhe për Shkodrën, po merrem dhe në përgjithësi. Unë besoj që gjatë një viti e gjysmë të debatit brendshëm Partisë Demokratike, Partia Demokratike është dëmtuar shumë. E kemi thënë në këtë studio bashk her pas here që gjuha e përdorur ndaj njëri tjetrit nuk është gjuha alternative, se në fund ditës votusi, ai që do të zgjedh alternativën e Partisë Demokratike, duhet të ketë besim tek ne. Dhe gjuha e sherrit e debatit e mlefit kundër njëri tjetrit e mungesës edhe të alternativës na solli në këtë rezultat. Kjo gjuhë e bëri të pamundur që ne të kishim një bashkim, që ne realisht të dilni me kandidatë unifikuar, dhe unë kam insistuar deri në momentin e fundit që ne të ishim me kandidatë unifikuar. Shkodra bënte një përjashtim sepse nuk kishte kandidat dytë nga opozita, kishte vetëm një kandidat nga opozita. Dhe pavarësisht se kishte vetëm një kandidat nga opozita, pati një rezultat me 12.000 vota diferencë. Unë i pash përqindjen e pjesëmarrjes dhe janë pothuajse 10% më pak se 2021-shi që kanë shkuar për të votuar. Dhe duke qenë koshente për të gjithë presionin, mënyrën se si sot qeveria ushtron presion për votën dhe shumë elementë të tjerë të cilët nuk kanë për të rreshtur për të thënë unë dhe kushdo tjetër, kjo ishte edhe një refuzim për të votuar alternativën e opozitës. Dhe unë besoj që ne kështu duhet ta shohim në dy prizme, se çfarë mund të bëjmë për të ndaluar makinerinë shtetërore që të bëjë të njëjtën gjë, ashtu siç e bëri edhe në 2021 në fund të ditës, shkrirjen e shtetit me partinë, presionin mbi votuesit, po nga ana tjetër çfarë duhet bëjmë ne ndryshe. Dhe ky është gabimi që ne kemi bërë zgjedhje mbas zgjedhje, dhe unë besoj që kësaj radhe ne duhet ta ndryshojmë. Zëra Tabaku, pas dërheqjes, zotit Alibyeja i si kryetar rikomanduar i Partisë Demokratike, zotit Bardhi ka propozuar dhe ka kërkuar që t'jeni ju kryetarja e Partisë Demokratike. Ju nuk e keni marrë një vendim, deri tani nuk e di, do të ma thoni tani nëse e keni marrë apo jo, por deri tani nuk jeni shprehur për këtë
Do ta pranoni t'jeni në krye të Partisë Demokratike? Në fakt po buzqesh, sepse jo se zoti Bardhi na i ofron neve, zoti Bardhi është sekretari përgjithshëm e asaj pjesë zyrtare të Partisë Demokratike dhe sipas statutit i takon zëvendës kryetarit. Në fakt unë në Partinë Demokratike nisita i kam fituar gjërat, kam ndoshta mund të jem nga të vetmet që kam hecur më ngadalë në karrierë, por rruga ndoshta më ngadalë është më e gjatë. Nuk më ke parë mua që të bëj asnjë lëvizje stratosferike siç mund të kenë ardhur të tjerë nga jashtë partisë dhe për këtë arsye jam duke u përpjekur që të dëgjoj të gjitha palët në këtë proces. Në këtë moment nuk ka absolutisht rëndësi as pozicioni i Iritës, as pozicioni i Enkeledit, as pozicioni i Gazit, as pozicioni askujt. Në këtë moment ka rëndësi që gjejmë zgjidhje që së pari e zgjeron Partinë Demokratike dhe jo e ngushton dhe zvoglon atë, dhe së dyti të jenë të përfshirë në diskutime të gjithë deputetët, kryesia, po dhe të gjithë ato që kanë vendimarrje në Partinë Demokratike. Ne kemi pasur një mbledhje javën e kaluar me deputetët e grupit parlamentar dhe kemi ndarë pikërisht këto shqetësime, se kush është më e mira tani për Partinë Demokratike. Ne jemi të një mendimi që tashmë i kemi provuar shumë gjëra të cilat nuk kanë funksionuar, edhe në këtë periudhë që nuk është një periudhë e lehtë, nuk mund të themi që ndodhem në një periudhë të lehtë, dhe ndoshta mendimi më i mirë dhe zgjidhja më e mirë do të ishte që të kishim një grup njerëzish pa u nxituar për të bërë zgjedhje, pa u nxituar për të futur partinë nga një betejë në tjetrën, për të hapur partinë, për të pasur një tur dëgjesash, por për të përfshirë këdo. Dhe unë besoj që në vazhdim të konsultimeve dhe me kryesinë, edhe në fund javës tjetër do kemi arritur diçka që është e konsultuar me të gjithë. Partia Demokratike nuk ka pse të jetë partia e njëshit, dhe s'ka pse të identifikohet me lideri, po duhet të identifikohet me një grup njerëzish të mirë, me një fytyrë të re dhe një pamje të re. Po sigurisht, po duhet të ketë një proces. Me grupin parlamentar. Jo, po duhet të ketë një proces normal për këtë. Dhe unë besoj që ne jemi duke u konsultuar dhe ne besoj që në fund javës tjetër do të kemi një edhe zyrtarizim të qëndrimit të gjithëve. Po e them edhe një herë dhe po e përsëris edhe një herë, nuk ka rëndësi se kush bën çfarë në Partinë Demokratike. Dhe kam thënë këtë shprehje këtu dhe i qëndroj, se e rëndësishme është konsistenca. Po e rëndësishme është se si mund të japim një mesazh ndryshe dhe si mund të bëjmë gjërat ndryshe, të fillojmë ndryshojmë nga vetja. Nuk ka asnjë rëndësi se çfarë pozicioni kam. Jam deputete, jam kryetare komisioni, jam zëvendës kryetare partie. Disa shumë nga kolegët tuaj kërkojnë që të jeni ju në krye të Partisë Demokratike, duke parë një figurë tjetër që do të ndoshta të cilte një qasje tjetër. Si ju përgjigjeni ju të gjithëve atyre që kërkojnë ju nominalisht? Sigurisht që ndjen kënaqësi në momentin që ke kontribuar në parti dhe ndjen vlerësim nga kolegët, po unë besoj që duhet të lëvizim nga kjo qasja individit dhe duhet të përpiqemi që të kemi një vendimarrje sa më të gjerë. Dhe nuk e vendosin as deputetët as kryesia, e vendos antarësia Partisë Demokratike se kush do ta drejtoj. Unë mendoj, Nisida, që nëse ne nxitohemi për proceset zgjedhore tani, neve e humbim mundësinë e bashkimit të demokratëve në bazë. Dhe kur unë them që Partia Demokratike duhet bashkohet, pikërisht kësaj referohem. Bashkimit të demokratëve në bazë dhe afrimit të sa më shumë njerëzve. Dhe ky duhet të jetë një proces normal, natyral, nuk mund të jetë një proces i ndarë me thikë. E kuptoj. Po vetë Doreqin Alibejaj, si e patë, ai ka shpjeguar që e kishte menduar edhe pas rezultatit të zi, nuk ndikon të rezultati, por pas zgjedhjeve do të dorhiqej. Nëse keni komunikuar me të, çfarë keni thënë pas dorëheqjes apo si e pat? Unë nuk e prisja në fakt. Po, në fakt ta nuk e kishte konsultuar. Nuk e konsultoi, nuk e prisja, unë e kam vlerësuar në çdo mbledhje që ne kemi bërë, sepse kam mbajtur një peshë realisht të vështirë për të mbajtur dhe në situatën ku ndodhemi ka qenë edhe pre e sulmeve të padrejta. Sigurisht që e vlerësoj si një akt qytetar që politika shqiptare ka shumë nevojë që ta mësojë, në rast humbje të rezultateve, në rast ndoshta edhe të një strategjie që nuk shkon mirë. Të tërhiqesh në një moment. Gjithashtu e vlerësoj që ka qenë pjesë në mbledhjes së grupit e diskutimeve në vijim, duke vazhduar që të kontriboj. E qartë, ku gaboi leadershipi i Partisë Demokratike në këto zgjedhje? Rezultatin për cilat ju folët dhe komentuat, por cili mund tjetë gabimi kryesor që është bërë? Që u pasqyrua ndoshta edhe me bojkot të këtyre zgjedhjeve nga një pjesë e mirë e votuesve apo e demokratëve që kanë dashur më parë të votojnë Partinë Demokratike. 300.000 shqiptar ose të pak të 25 deputet më pak është rezultati me 2021-shin. Dhe sigurisht që ishte një refuzim i një pjesë të qytetarëve, po edhe një pjesë të shoqërisë, të cilët edhe prej asaj rëmujës, zhurmës, të një viti e gjysmë që ne kemi bërë, po edhe prej mungesës e një alternative nga ana jonë, nuk në kanë dhënë besimin. Unë mendoj që
ne kemi lënë shumë hapësirë nga pikpamja e alternativës. Ne jemi fokusuar te kundërshtia. Dhe sot njerëzit e dinë se sa keq e bën Partia Socialiste. Unë jam lodhur duke e thënë në këto studio, në parlament dhe kudo ku kam pasur mundësi. Dhe për këto arsye, i kam thënë kolegëve dhe i them kolegëve, ne duhet fokusohemi ke ideja, ke alternativa, ne duhet fitojmë me mendimin politik, ne duhet fitojmë me mënyrën se si ne e bëjmë ndryshe, sepse këto e bëjnë keq dhe e kemi treguar që këto e bëjnë keq. Së dyti, besoj që kemi lënë hapësirë edhe në terren. Situata e një viti e gjysmë në Partinë Demokratike ka ndikuar që pavarësisht se thonin që Partia Demokratike është më e madhe, më e bashkuar dhe më e fortë, nuk ishte. Dhe këto e treguan rezultatet. Së treti, unë mendoj që pjesa jon e opozitës bëri përpjekje maksimale për të pasur kandidat unik në terren. Unë fakt ndjeva keqardhje, e kemi diskutuar edhe në këtë studio, e ndjeva keqardhje që një pjesë e Partisë Demokratike dhe prapë referohen Partisë Demokratike se po koleg të një partie jemi, preferoj më mirë që të bënte aleancë me një parti tjetër, se sa të bashkohej me Partinë Demokratike, dhe sot rezultatet janë ato që janë, që nuk janë demokrat në këshillat bashkiak. Por edhe diskutimi i gjatë, vendimet e një pasnjëshme të gjykatave, pritja për një zgjidhje që nuk po vinte, besoj që rezultuan pikërisht në këtë mos pjesëmarje në zgjedhje. Unë jam e sigurt që Partia Demokratike është forca që mund të ndryshojë Shqipërinë. Për vlerat, për besimet që ka, për standardet që ka, po duhet ndryshojmë ne së pari. Dhe duhet modernizohemi ne që ta bëjmë të mundur që Partia Demokratike të jetë forcë qeverisë. Është një pikë kritike, apo jo? Është një pikë. Flitet gati, sepse kam dëgjuar dhe parë artikulime nga më të ndryshme edhe në këtë studio, flitet për një, ndoshta një funeral të Partisë Demokratike. E pra, a jemi në këtë situatë, bashkohen e kësaj? Partia Demokratike... Citova ato që janë shprehur kështu. Partia Demokratike është aty, si është e gjallë. Si që ishte Zoti Gjekmarkaj, apo edhe tjerë që kanë folur për Me respekt maksimal për kolegës, se s'm ke dëgjuar në njëherë që të atakoj dikë pëse mendojnë ndryshe, se prandaj po luftojmë dhe në Partinë Demokratike në faktë, që të themi atë që mendojmë ndryshe. Unë nuk e mendoj këto. Me gjithë se Partia Demokratike zyrtarisht pati paqartësi në këto zgjedhje, edhe për vendimarrjen se si do të shkohej në këto zgjedhje, u morën mbi 100.000 vota, të cilat e tregojnë që janë një pjesë e shëndoshë e demokratëve, të cilët janë aty dhe besojnë aty. Dhe ne duhet të ringrihemi që këtu. Ne duhet patjetër që ta modernizojmë Partinë Demokratike. Patjetër duhet që të konkurrojmë me idenë, me argumentin. Ne duhet patjetër që të hapim Partinë Demokratike dhe unë për këtë arsye kam propozuar dhe një tur dëgjesash. Po do të flasim për këtë. Patjetër. Dhe duhet patjetër që të lëvizim nga ky ngërçi që ne i vazhdueshëm që flasim për veten, që flasim për njëri tjetrin, duhet flasim për njerëzit. Ne jemi gjithmonë të mendimit që hallet dhe shqetësimet e mia janë të njerëzve. Jo më jo shqiptarët sot kanë shqetësime të ndryshme, prandaj po largohen. Dhe ne duhet t'ia japim njerëzve që të bëhemi zëri i tyre dhe t'i drejtohemi atyre dhe jo t'i drejtohemi vetes tonë siç kemi bërë në këtë vit e gjysmë. Zoti Berisha dhe deputet që e mbështesin atë kanë folur për një tjetërsim vote. Se majoranca vodhi votat, madje kanë propozuar një komision hetimor lidhur me këtë. Mendoni se u prek vota në këto zgjedhje, Zonja Tabaku, tjetërsua pati tjetërsim vote? Është fatkeqësi në fakt që Shqipërinë në 2023-shit qeveria dhe qeveria organizon zgjedhjet, nuk arrin dot që të organizojë zgjedhje me standarde. Ne kemi pasur si treguz gjithmonë raportet ose bëjë odiri, dhe raportet ose bëjë odirit në këtë vit tregoj po të njëtat shqecime. Shqecimet ishin presionin mbi administratën, ishin presionin mbi votusit, ishte përdorimi burimeve shtetërore, fondeve publike për jo vetëm pensionet në këtë rast dhe paketën e pagave, po për fondet të rindërtimit që vazhdojnë problemi nga 2021-shi dhe shumë format të tjera presioni. Dhe këto sigurisht që janë faktorët të cilët kanë ndikuar në rezultat. Unë e kam thënë dhe them që unë mbështes çdo komision hetimor dhe çdo instrument që jepet opozitës në parlament, por gjykoj dhe një herë Nisida që ne duhet ta fillojmë nga vetja. Duhet shohim nga vetja jonë çfarë mund të bëjmë ne ndryshe. Këto kanë ekzistuar dhe në 2021-shin, kanë ekzistuar dhe më parë dhe ne kemi denoncuar këto vimësisht. Problemi është se si neve mund bëhemi frymë që të ndryshojmë dhe të tërheqim një grup aq të madh njerëzish, sa që t'i bëjmë ballë edhe këtij presioni dhe këtyre formave të cilat kanë ekzistuar, po perfeksionohen, po shtohen, po ndryshojnë sigurisht, po që njerëzit na besojnë ne. Do të pyes pak tani për rishfaqjen e Zotit Basha me gjas një rikthim
i ti në krye të Partisë Demokratike. Fillimisht e përshëndesni këtë rikthim dhe si e pat këtë lëvizje, zotit Basha, pikërisht pak ditë pas zgjedhjeve, duke nisur me një takim me të rinjt në Rogner. I kam ndjekur nga media në fakt, dhe sigurisht që opozita nuk e ka luksin që të përjashtoj askënd dhe procesi që kaluam zgjedhjet një vit e gjysëm e tregoi. Unë nuk mund të flas dot për ambicjet e zotit Basha, sigurisht që duhet diskutoni me të për këtë. Por besoj që ne ndodhemi në një fazë ku duhet shohim se si kontributet e secilit mund të maksimalizohen. Diskutimi veçmirë i bën Partisë Demokratike, kontributet veçmirë i bën. Po, vjen me disa propozime, i përshëndesni këto propozime, zotit Basha? Janë disa propozime që ne kemi diskutuar gjërësisht nga viti 2017, janë diskutime të cilat lidhen edhe me diskutimin e përgjithshëm politik, po unë të theksoj dhe njëherë që janë shqetësime që lidhen me ne politikanët, ne duhet me jemi shqetësime dhe njerëzve. Sot të rinjt largohen masivisht, sepse nuk kanë mundësi në ekonomi, se ka korrupsion, se sistemi është ndërtuar i tillë dhe ne për këtë duhet të flasim njerëzve, që këto janë problemet dhe sigurisht që këto probleme do i zgjidhim. Sigurisht duhet ndryshojmë dhe vetë, duhet i zgjidhim dhe ne problemet tona, po për këto duhet flasim me njëri tjetrin, duhet nisim një dialog me gjithë strukturat e Partisë Demokratike së pari dhe së dyti dialog me qytetarët dhe t'i flasim qytetarëve. Unë besoj që opozita ndodhet në një pikë të vështirë, ndodhet në një situatë të vështirë dhe si që thashë në fillim, duhet jemi sa më përbashkues, sa më zgjeruës. Qëfar do të cilë të një rikëthimi Bashës? Ju flisni për një parti demokratike që duhet të ringrihet, që duhet të fejtë besimin e demokratve, apo të qytetarve. Mund të bëhet kjo me zotin Basha në krye? Nuk di të të them se kush janë ambicjet e tij dhe për të do të pyesni atë, se ai ka nisur thjesht një dëgjues me qytetarët dhe do të ishte në krye të PD-s. Për mua mendimi im Nisita është që ne nuk duhet nxitojmë bëjmë zgjedhjen Partinë Demokratike sot tani. E kemi bërë gjithmonë mbas çdo zgjedhje që kemi humbur, ne kemi bërë zgjedhjen strukturat e Partisë Demokratike. Për këtë arsye gjykoj që duhet kemi një proces dëgjesash, një proces reflektimi edhe me ne për të parë se si mund të ndryshojmë. Po unë besoj që ky do të jetë një vendim i kryesisë partisë, për cilin unë nuk dua as ta parashikoj, as të flas, as supozoj, as të abuzoj me të. A duhet të bëj hap pas Berisha, siç po i kërkohet nga një pjesë e deputetëve apo demokratëve? Unë besoj që rezultatet e zgjedhjeve të 2023-shit treguan që megjithëse thanë që do të fitojmë, megjithëse thanë që do të ndalojmë vjedhjen e votës, abuzimin me votën, treguan që këto nuk ndodhen. Treguan që Partia Demokratike me të vërtetë e vuajti në një vit e gjysmë të fundit dhe unë besoj që duhet të jenë një tregus për të reflektuar, për të marrë vendime, për të tërhequr. Unë kam biseduar me shumë kolegë nga Partia Demokratike, pavarësisht se në cilin anë të Partisë Demokratike ne jemi sot, dhe unë besoj që gjithë ndajmë mendimin që Partia Demokratike duhet pa tjetër të ndryshoj. Dhe kjo duke përfshirë njëkohësisht edhe mënyrën se si kanë shkuar gjërat në një vit e gjysëm, po njëkohësisht dhe faqen, fytyrën, modernizimin ose jo modernizimin, fjalorin ose lumin që i është hedhur pa të drejtë se cilit prej nesh gjatë kësaj periudhe. Zotë Abaku, në këto zgjedhje, Partia Demokratike Zyrtare për Bashkinë e Tiranës doli e katërta. Kandidati ishte zoti Bejko, apo jo, por që u kalua nga zoti Qori. Zoti Bejko, kemi patur rastin ta kemi studio disa herë, ju ka atakuar qoftë ju, qoftë zotin Bardhi, se nuk ju bashkangjitët fushatës ti, nuk e mbështetët në këtë fushatë zgjedhore. Në fakt, cili është qëndrimi juaj? Mbi fushatën që ka zhvilluar zoti Bejko, dhe më pas rezultati. Nisita, unë nuk merre me kundërshtarin dhe jo më të merre me dikoj që është në Partinë Demokratike për ta atakuar personalisht. Në fakt është i politika që shëmtuar që Shqipëria e ka bërë zakon tani dhe do kisha shpresuar që në fakt zoti Bejko me qënë se lufton për mendimin ndryshe duhet pa tjetër që ta reflekton të këtë. Nuk kap se merre me njëri tjetrin personalisht. Unë kisha një mendim ndryshe për zgjedhjet lokale. Kisha një mendim. Se nuk ju bashkuat, fillimisht na jepni këtë përgjigje. Un kam qenë në fushatën elektorale të majit 2023, të 14 maj 2023 dhe kam bërë fushat për këshillat bashkiak, për logon e Partisë Demokratike. Kam që 16 vjeç në Partinë Demokratike dhe nuk edhe po doja unë nuk rria dot pa bër fushat, sepse është diçka që unë e besoj me të vërtetë. Po vetë atë? Vendimi i kryesisë së Partisë Demokratike u nda pothuajse për gjysmë, dhe
ne insistuam shumë që me qënë se ishim vënë, me qënë se nuk ishin gati me 61 kandidat, me qënë se patën 3 ditë diskutimet e cilët e vranë fakt frymën edhe të fushatës, ne të kishim marrë një vendim për të mos pasur kandidat. Po të fokusoheshim tek betejë për këshillat bashkiak, edhe me kokën lart, por edhe me faktin për të maksimizuar rezultatin. Dhe unë nuk doja këtu në Tiranë, unë jam një figurë publike që e kam bërë gjithë aktivitetin tim politik këtu në Tiranë, të kishim një ndasim më të madhe se ç'është. Dhe kam thënë në këtë studio dhe i qëndroj, është e pandershme dhe e pafalshme që neve të vazhdojmë përçarjen e demokratëve në këtë drejtim. Pas një dyshim fushat për Partinë Demokratike Zyrtare, pas një dyshim për logon e Partisë Demokratike, por meqense ishim vonë në kohë, mos ta çonim akoma edhe më shumë edhe ndarjen, po njëkohësisht edhe çarjen e Partisë Demokratike. Dhe ashtu gjykova, koha në dha drejt, rezultatin në dha drejt, unë besoj që e gjykojnë qytetarët në qofë se kam pasur një vendim të gabuar ose të drejt. Personalisht nuk merem me askënd, respektoj dhe vlerësoj këdo që kontribon Partinë Demokratike. Mbrim të ka e që ju keni propozuar dhe përmendët pak më parë për një tur dëgjesash. Sa do të shërbeni në këto dëgjesa, zonë Tabaku, kur kujtojmë që sa po kemi dalë nga këto zgjedhje, ku diçka urgjente duhet bërë, apo jo, si që ta dhe ju, për Partinë Demokratike, por në një kohë kur Zoti Berisha nga ana ti paralajmëron për një erë tjetër protestash. Si qëndrojnë këto të dyja? Turet e dëgjesave alternativ, protestat alternativ? Tani këto pyetje që më bën kështu krahasime njërën falë PD-s me tjetrën. Më sigurisht janë dy, janë kapi me radhë të dy. Janë dy mënyra ndryshme të bërit politikë, kështu që juve jeni në drejtën tuaj të pyturit. Ne kemi pasur një ngërç vitin e fundit, që t'jemi realist, dhe nuk e gënjejmë dot veten për këtë ngërç që kemi pasur. Ngërç që ka qenë që nuk kemi qenë prezente në terren, që debati joni brendshëm këtu lart, shkoi në studio televizive, pastaj shkoi poshtë në terren dhe demokratët sa herë që i takoi e flisnin për ne. Dhe unë këtë kam kërkuar, kam mbi një vit që kërkoj në foltoren e parlamentit, ne duhet të ndryshojmë. I kam bërë thirrje kolegëve, është e pafalshme që të përdoret foltoria për sherrin tonë të brendshëm, që 2 orë të bëjmë poteret, përplasim karriget e në fund ditës qytetarët mos dëgjojnë asgjë. Dhe ky ngërç është transferuar dhe në terren. Ne nuk e kemi pasur mundësinë për të diskutuar me qytetarët, sepse jemi marrë me hallet tona, jo me hallet e tyre, me shqetësimet tona, jo me shqetësimet e tyre. Dhe për ta evituar këtë dhe për të ndryshuar dhe për të filluar, për të ndryshuar, për të nisur një diskutim me to, ore me vërtetë si e mendojnë ato Partinë Demokratike? Çfarë duan sot votuesit e Partisë Demokratike, po edhe më gjerë shoqëria, nga pikpamja e sigurisht procesit që do të na çojë për ta ndryshuar, po njëkohësisht edhe pamjes që duhet ketë. Unë ndryshim nga shumë politikan, bashkë njihemi gjatë, jam më shumë për përmbajtjen se për formën. Se po tisha për këtë formën, do kisha dalë edhe ta shisja pak më shumë punën time edhe ti mbroja pak më shumë në publik këto gjëra dhe vendimet që un kam marr. Dhe pikërisht kjo përmbajtja që ne vetë shkojmë ke kundërshtari, jo me mllëfin, jo me kundërshtim, po me idenë dhe me alternativën, kjo duhet vi nga njerëzit. Ky tur dëgjesa, këtu reflektimi, sigurisht që mund tjetë dhe baza për procesin që Partia Demokratike të ringrihet, të modernizohet, dhe sot kur gjithë bota flet për ChatGPT-n, Partia Demokratike është akoma ke Pentium 2-shi, dhe prandaj referohem gjithmonë për mbajtjes ndryshimit, që atë mesazh, ato vlera, besime që ne kemi t'i japim në një formë ndryshe. Për protestat, jeni kundër? S'kam qenë kundër asnjëherë asnjë proteste. Është momenti për të bërë protesta? Për të thirrur qytetarët në protestë? Por e theksoj dhe njëherë, fillojmë nga vetja jonë. Fillojmë nga vetja jonë, vazhdojmë i denoncojmë gjitha shkeljet me zgjedhjet, bëjmë çdo gjë që është e mundur për ta ngritur këtë problem të zgjedhjeve në çdo institucion, forum ku ne kemi mundësi, por hajtë ndryshojmë dhe ne. Ju, zonë Tabaku, keni qenë gjithmonë ndër zërat më kundërshtues dhe denoncues të opozitës. Ju kemi ndjekur vazhdimisht një zë i fort, por që ka qëndruar, si kurse edhe vetë e shpjeguat, duhet të shkonit pak më përpara vetë, ju për vetën tuaj. Me gjitha të nuk duhet të ndalim më këtë kjo. Proces ndryshimi është për të gjithë. Por, mendoni se çdo gjë që bën kundërshtari është e keqe, a është bërë diçka mirë? Shikoni si da. Kundërshtari politik. Sigur, shikoni si da. Kemi, dhe e thash dhe pak më përpara, kemi shpenzuar kaq shumë kohë në kundërshtin dhe duhet vazhdojmë të shpenzojmë shumë kohë në kundërshtin e vendimeve që ne gjykojmë që nuk janë të drejta. Por, janë dhe disa gjëra të cilat ne nuk mund të kundërshtojmë a priori sepse pse i bën kundërshtari jonë.
Ne duhet fillojmë, dhe kur them që duhet ndryshojmë edhe vetë, duhet fillojmë që aty ku e ka çuar kundërshtari jon se si do ta bënim ne ndryshe. Për shembull, dëgjova para pak ditësh një deklaratë që ligji 7501 do të fillojë pavarësisht problemeve që ka, do të fillojë që pronarët e tokës aty ku ka dakordsi me njëri tjetrin mund ta zgjidhin këtë dakordsi dhe të fillojnë dhe të regjistrojnë pronat e tyre. Po për mua nuk ka gjë më të mirë nëse ndodh kjo. Ligji 7501 është një nga ligjet më të turpshme dhe më diskriminuese për pronën në Shqipëri. Sot një pjesë e madhe e popullsisë nuk zon dot drejtën e pronës. Nëse kjo çlirohet, është një potencial i jashtëzakonshëm që çlirohet. Po problemi me këtë qeveri është pasaj nga e thëna në të bërë ndryshon shumë, po edhe është një shembull të thjeshtë. Ashtu siç kam përshëndetur në 2013 faktin që janë sa më shumë gra në politikë dhe sigurisht që ndihmon për ta përmirësuar këtë klimën kaq ndarës politikës shqiptare, po pastaj nuk janë fare dakord kur këto zonja dhe gratë përdoren si mburoj për çdo vendim korruptiv dhe s'kam për të lodhur për ta thënë këtë. Pjesë e ndryshimit tonë dhe ky duhet jetë. Ore ka një gjë të mirë kundërshtari, e bën një gjë të mirë kundërshtari, hajtë ta njohim dhe ne themi se si do ta bëjmë ndryshe. Se çfarë do sjellim ne ndryshe, se si neve mundet që me kapacitetin që ne kemi, potencialin që ne kemi, me atë që përfaqëson Partia Demokratike ta bëjmë më mirë. Po, e qartë. Me gjitha të cilë mendoni se është shpëtimi për Partinë Demokratike. Ju e thatë për të nisur nga vetja, me tur dëgjesash, për diskutuar së bashku, por duhet ju fusë pak edhe pjesën e të rinjve, të cilat duan t'ju besojnë ju dhe për të ndërtuar të ardhmen e tyre këtu. Çfar mund t'ju ofroni ju këtyre të rinjve, por që duke nisur nga vetja dhe me problemet që ka Partia Demokratike, është e vështirë, bëhet më malore, apo jo? Sigurisht. Besoj gjithë pat shifrat rreth 122.000 të rinj që votonin për herë të parë, vetëm pothuajse 17.000 kishin votuar, që është një shifër shumë e ulët, 13% dhe ka një besim shumë të ulët te politika. Dhe kjo akoma dhe më shumë tek të rinjt. Dhe në momentin që ky besim vjen, ky mosbesim vjen në rritje dhe sidomos ke të rinjt, pa tjetër që ne duhet të rishpikim veten dhe të përshtatemi dhe nevojat që kanë sot votusit dhe çfarë kërkojnë sot votusit. Kur flitet për agendën digitale, ti nuk mund të ofrosh diçka komplet jashtë realitetit dhe të vazhdosh të flasësh për ku duhet çfarë të them subvencionimin e banesave falas, kur ti flet, kur sot çiftet e reja e kanë të pamundur që të blejnë një shtëpi, se duhet 14 vite për të marrë një kredi për të blerë një shtëpi, ti nuk mund të flasësh për një realitet që të shqetëson vetëm ty dhe të flasësh për çështje që lidhen vetëm me politikën. Ne duhet patjetër që të jemi në hapin e tyre. Dëgjesa, reflektimi, ndryshimi është një nga mënyrat. Mendimi politik, Partia Demokratike duhet patjetër që të rikthehet në një parti të mendimit politik që bën ndryshimin, që ne konkurrojmë me mendimin politik. Që kjo këto kohët e fundit nuk është duke ndodhur. Edhe të lëvizim edhe nga këto populizmat që shpeshherë na kanë tërhequr muat parë në këdo tjetër, që sa herë që dëgjojmë diçka e kundërshtojmë a priori, neve mund t'i japim një mendim se si ta përmirësojmë. Sot lexova para pak ditësh një editorial të në fakt një njohësi të mirë të politikës që thotë çfarë mund bëjon, what can I do? Dhe secili, dhe prandaj e theksoj edhe këtë, secili e kupton që sot ka një pesimizëm i cili po reflektohet me mos pjesëmarrje, me refuzim, me largim nga Shqipëria, ne këtë potencialin e pashfrytzuar duhet të shfrytëzojmë. Pikërisht këtë potencialin e paçliruar, këto njerëzit që sot po na refuzojnë, ne këto duhet të tërheqim dhe pjesa e madhe është në rini. Ne duhet patjetër ta rikthejmë besimin ke politika, duke treguar që ne jemi ndryshe. Ty pyes pak për grupin parlamentar. Vjet re një formë çoroditje për grupin parlamentar, apo jo? Si mund të bashkohet grupi parlamentar Partisë Demokratike? Pyetja e 1 milion dollarësh, se po tishte e mundur e kishim bër, po unë besoj edhe ky është një proces. Unë besoj që zoti Bardhi ka një bar të rënd tashmë që do drejtoj grupin parlamentar, ai duhet patjetër që ta filloj këtë ide në bashkimit që ne themi të demokratëve në bazë edhe me hapësirën e grupit parlamentar dhe t'japi mundësi të gjithëve që të kontribojnë atje. Unë shpresoj që kolegët të kenë kuptuar që debati ndërmjetnesh në parlament nuk e ndihmon, vetëm e përkeqëson situatën, dhe shpresoj që grupi parlamentar të fillojë ta bashkojë kauzat dhe ta bashkojë kundërshtarin. Kemi shumë dasi me njëri tjetrin që nuk do i zgjidhim, kur nuk i zgjidhen për një vit e gjysmë. Por betejë ndaj kundërshtarit duhet na bashkojë. Dhe unë besoj që sfida e zotit Bardhi pikërisht kjo është, që të krijojë një sinergji, që gjithë grupi parlamentar të ketë hapësirën e mundshme për ta bërë opozitën në parlament dhe shpresoj për këdo që është deputeti i opozitës mos ta shfrytëzojë kohën parlamentare për të sulmuar njëri tjetrin. Kjo balta e hedhur këtë një vit e gjysmë ka qenë e pakonceptueshme.
Zota Baku, duhet ju pyes pak duke u zhvendosur tek parlamenti tani, pas zgjedhjeve, pas një muaj pushimi për deputetët, pushimi e kam fjalën që duhet merreshin me fushata. Nuk kishte seanca plenare, nuk kishte komisione. Po. Me të rikthyer në seanca plenare, u nxituan fat me ngut për të votuar për pagat, për rritjen e pagave të deputetëve. Duhet dija një qëndrim tuaj fillimisht. Paketa e pagave kishte ardhur në parlament që përpara një muaji e gjysëm, u bë një mbledhje e Komisionit Ekonomisë, besoj ka qenë në fundit përpara periudhës zgjedhore, dhe u ra dakord që diskutohet mbas zgjedhjeve. Për dy arsye. Arsyeja e parë ishte që sigurisht që opozita do të mbështesë rritje pagash për administratën publike, që nga viti 2013 ne nuk kemi pasur rritje pagash për administratën publike dhe ne nuk mund të kundërshtojmë dot rritjen e pagave, sepse ka qenë diçka që në çdo amendim buxheti që ne kemi bërë, ne kemi propozuar. Dhe ne tham në Komisionin e Ekonomisë që kjo nuk duhet të ndodhë për arsye elektorale, kjo duhet të ndodhë për një arsye të një pakete, duhet kishte ndodhur gjatë Covidit, duhet kishte ndodhur gjatë rritjes së çmimeve, ta gjykojmë me qetësi. Arsyeja e dytë ishte paga e deputetëve dhe institucioneve të tjera kushtetuese, ku sigurisht kishte nevojë për më shumë qartësi për ta parë edhe për vendimmarrje. Po, në këto kushte, kur flitet për pensionistët, për pagat e mësuesve që rriten pak apo shumë pak, apo të shtresat e tjera nevojë, a është më vonë që të rritet apo gati dyfishohet paga deputetëve moralisht, si e mendoni? Qeveria u tregua si gjithmonë hileqare. U tregua si gjithmonë populiste dhe ja hodhi topin parlamentit. Mua më vjen keq që neve nuk patëm zgjuarsinë që ta kalonim këtë po me maturitë dhe me pjekuri politike. Nuk ka asgjë të keqe që diskutosh për rritjen e shpërblimit të deputetit dhe pagesës së deputetit, sidomos në një periudhë ku ka mbi 15 vite që nuk është rritur. Po këtë propozim duhet ta bënte qeveria, sepse e rritën ato pagën e presidentit. Diskutimi nuk duhet kishë nisur fare, nëse nuk do të ndryshonte hierarkia pagave. Qeveria ndryshoi hierarkinë e pagave, të gjithë pagave, përveç asaj të deputetit dhe ja solli deputetit vendimmarrjen. Ndërkohë që bashkë në këtë studio kemi folur pafund për rritjen e pensioneve, për rritjen e çmimeve, për rritjen e pagesës së papunësisë, për rritjen e të gjitha pagave në përgjithësi. Kështu që unë besoj që ka të dy anët e një monedhe. Ju e votuat pro apo jo? Ishte një votim i hapur që unë ishte një votim i hapur, unë e votova pro në parim. Sepse sigurisht që ka nevojë që të ndryshonte hierarkia e pagave, por nuk kam votuar kur ligjisht në tërsi, refuzova që të votoja për arsyet që përmenda tani. E kuptova. Duke mbetur tek parlamenti, cilat mendoni se janë sfidat apo aksioni opozitës në vijim? Në parlament. Së pari një herë shfrytëzimi i gjithë hapësirës që ofron parlamenti, i gjithë instrumentave që ofron parlamenti. Do të mundeni ta bëni këtë? Në qoftë se neve i lëm dasit mes nesh mënjan dhe fokusohemi tek lufta me kundërshtarin, sigurisht që kundërshtari do të shoh, do të vendoset përpara përgjegjësisë. Besoj që e keni parë që muajt e fundit ka pasur edhe një neglizhencë nga qeveria, apo edhe një mospërfillje dhe një arrogancë nga qeveria për gjitha iniciativat që ka ndërmarr opozita. Unë gjykoj që nëse ne jemi të gjithë bashkë opozita në çdo gjë që ndërmarrim parlament, situata mund të jetë ndryshe. Unë personalisht kam dorëzuar disa ligje dhe një paketë antikorrupsion dhe unë shpresoj që të shohin dritën e diellit dhe të vazhdoj të diskutoj për këto tema, sepse janë tema që lidhen me njerëzit dhe janë tema për cilat unë kam vite që punoj. Dhe së treti, nuk e shoh aksionin opozitar në parlament të ndarë nga interren krahas asaj dëgjese që unë përmenda pak më përpara. Shpesh flitej për kohën e vendit të dispozicion për deputetët, për debatin e përqendruar tek opozita, se nuk merrej fjala, nuk jepej fjala ai sa duhej. Do të vijojmë të dëgjojmë ende këto si do të jetë qasja. Unë shpresoj që jo, dhe kjo është sfida e zotit Bardhi kur thash pak më përpara që t'i japi hapësirë të gjithëve, mundësi të gjithëve deputetëve të rinj e të vjetër. Unë e kam hapësirën time në parlament, unë drejtoj edhe një komision dhe më takon të flas edhe sekretare komisioni, shpresoj që ta kenë mundësinë kushdo që do të bëjë opozitë, sigurisht duke respektuar edhe hapësirën e secilit. Si duken tani lëvizjet brenda Partisë Demokratike? Komunikoni me zotin Bardhi dhe dua të kthehem përsëri tek propozimet që bën ju për kryetare të Partisë Demokratike. Disa gjëra që janë nën zë ndoshta dhe që s'po shfaqen ende në media, por që me siguri do të zbulohen më pas. Po bënim mbledhje nga gjëja që po bëjmë shumicë janë mbledhjet, në fakt, që duhet ishte ndryshe.
Nizita, unë e përsëris dhe një herë edhe unë besoj që nëse se jemi dhe në fund bisedës mund edhe ta fundit, po jo ende. Mund edhe ta theksoj edhe një herë. Sot nuk është primare interesi i Joridë, sot është primare interesi Partisë Demokratike. E kuptoj, po ka, dhe për të shkuar, ka kërsëri dhe kuriozitet për përgjigjen tuaj. Dhe unë nuk do të jap një përgjigje këtu okay. Pa përfunduar konsultimin. Jemi duke i dëgjuar të gjithë deputetët, unë kam mbi 10 ditë që kam takuar figurat të cilat janë sot në grupin parlamentar, kam diskutuar me antar të kryesisë, kam diskutuar me kontribuës të vjetër të Partisë Demokratike, të cilët për dëgjuar dhe një mendim ndryshe, të cilëve i kam bërë vetëm pyetje, si mund t'i bëjmë ne gjërat ndryshe. Dhe një nga gjërat që mund të bëjmë ndryshe është pikërisht ky reflektim dhe mosmarrja e vendimeve në mënyrë të nxituar kaq shpejt. Mendojnë se do të ishit një figurë ndoshta që mund të përshëndetej më tepër dhe nga majoranca. Nuk e dëgjuar ndonjëherë flas për veten që filloi ta bëj sot? Jo, them me sytë e majorancës, ndoshta duke qenë ju në krye apo një grua. Se çfarë majoranca është një shqetësim dytësor. Shqetësimi është se si ne mund të japim një ofertë qytetarëve, demokratëve dhe atyre që sot na kanë refuzuar. Për mua është dytësor se çfarë shef majoranca. Edhe pse ishin zgjedhje lokale këto të 14 majit, ishin një trampolin drejt 2025. Një projekt duke një test i madh. Ishin një projekt për ta parë Partinë Demokratike në këtë situatë vështirë për 2025. Po, por zgjedhje që nuk e gjetën mirë Partinë Demokratike dhe drejt 2025-s do të shkohet përsëri me problemin si do të bashkohet Partia Demokratike Kushan, sot, jo. Apo se si do të mundet majoranca, sepse më tepër duket se po merremi me këtë të parën sesa me të dytën. Në qoftë se mua më ke dëgjuar në publik, unë pikërisht këtë kam thënë dhe këtë përpiqem që të përsëris dhe sot. Ne problemet mes vetit, debatin mes nesh, ta ezaurojmë strukturat e forumet tona dhe t'i flasim njerëzve dhe t'i japim alternativën për majorancën. Nëse vazhdojmë edhe për një vit e gjysmë prapë me të njëjtat gabime, me të njëjtat veprime, me të njëjtat vendime, unë besoj që ne do të humbim shumë kohë, po do të humbim edhe shumë mundësi që nuk ofrojnë gjithmonë. Si e shihni qeverinë tani? Me këto zgjedhje të fituara bindshëm fakt përsa i takon numrit të bashkive, por me punën që kanë bërë apo do të bëjnë, zotohen se do të bëjnë, sepse deklaratat e keni dëgjuar nga vetë kryeministri, apo vetë Velia i për Tiranën si bashki kryesore, apo do të ketë një stepje me një kundërshtar të dobët si që cilësojmë? Unë mendoj që dhe preferoj pak që t'jap mendime analiste në fakt, sepse këto janë pyetje që dikush që e shef më ftohtë, unë nuk e shoh kaq ftohtë dhe kam të pamundur që t'jem korrekte ftohtësisht, sepse jam e përfshirë një palë politike, janë kundërshtari im dhe nuk e bëj dot atë gjykim ashtu siç ju e thoni. Po unë gjykoj që së pari kapacitetet e qeverisë nga pikpamja e përfaqësimit sot janë në një nivel shumë të ulët. Nuk ka pasur ndonjëherë qeveri më apolitike. Së dyti, nuk kemi pasur asnjëherë një fushat elektorale kaq aprogramore. Nuk kemi dëgjuar absolutisht asnjë gjë konkretisht nga kandidatët se çfarë do ndryshoj. Kemi folur për një model që ne e bëjmë ndryshe, po se si e bëjmë ne, unë që dim tek platforma të thoni ju. Nuk kam dëgjuar gjë konkrete dhe këtë fushat kam qenë shumë e kujdesshme. Në fakt nga disa rezultatet pak kohë më parë un pash që pothuajse vetëm 7% e kandidatëve socialistë kishin një program në zgjedhjet e tyre. Dhe këto mund të ishin aq pak në aq pak qytete, saqë nuk përbënin një ofertë reale. Dhe unë mendoj që ka pasur një vullnet politik i cili i ka çuar gjërat keq. Dhe nuk mund të presë që ky vullnet politik të ikë për të kapur pushtetin, për të ndryshuar, të ikë dhe sot papritur të bëhet një pushtet i cili nuk do të kapi politikisht, nuk do të blejë zgjedhje, nuk duhet patjetër neve të forcohemi dhe të rritemi që të rrim atyre mbi kokë. E qartë. Edhe një pyetje të fundit vatu bëj, por pa lidhje me Shqipërinë, politikën shqiptare, do të hidhem pak ke Kosova. Si po e shihni këto tensionimet në Kosovë, por edhe reagimin që pati Departamenti i Shtetit ndaj zotit Kurti? Pash dje me shumë shqetësim zhvillimet e fundit në Kosovë, doja të reagoja dhe nuk reagova dhe thash nuk ka pse të reagoj unë për çdo gjë, sepse jam edhe në rastin e Kosovës jam e paragjykuar. E thoni këtu. Edhe në rastin e Kosovës jam e paragjykuar dhe nuk mund sillem dot si Zvicra, si janë shqiptar. Nuk sillem dot si asnjë anse, se kush është e mira dhe se si duhet veproj diplomacia nga njëra anë dhe kush është interesi më i mirë shqiptarëve nga ana tjetër. Nuk ka asnjë dyshim që primare është sovraniteti territorial i Kosovës dhe nuk ka asnjë një dyshim që duhet patjetër që ky sovranitet territorial të mos cënohet.
por unë besoj që çdo veprim që qeveria e Kosovës duhet ndërmarr duhet ta marrë të koordinuar me partnerët. Nëse Kosova sot aty ku është 15 vite shtet i pavarur është prej partnerëve. Kështu që unë besoj që nuk e kemi luksin që të marrim veprime dhe vendime të njëanshme. Unë e respektoj dhe vlerësoj shumë zotin Kurti, edhe për forcën dhe për qëndresën që ai ka, po edhe për politikën ndryshe. Në fakt kam mbetë impresionuar nga Kosova me një klasë e re politikanësh që ti kënaqesh kudo që shkon, që dëgjon edhe për rezultatet e Kosovës, se si përmirësohen në luftën ndaj korrupsionit, ndaj krimit organizuar, ndaj shtetbërjes, dhe jam e sigur që ato janë tafti marrin vendimet e tyre vet, pa pasur Shqipërinë si vllajën e madh. Në fakt kemi ne shumë për të mësuar nga Kosova, por në këtë moment unë gjykoj që procesi për bisedimet me Serbinë së pari, po së dyti dhe dialogu, duhet pa tjetër që t'jenë të koordinuar me partnerën dhe kontarë. Por, a ishte kjo një tërheqje vëmendje nga Amerika? Këto deklaratat që bën Amerika dhe ne i komentojmë, përgjithsisht s'm kanë pëlqyer ndonjëherë. Zota Baku, faleminderit shumë për bisedën. Faleminderit dhe është gjithmonë kënaqësini, sida. Përfundon pjesa e parë e emisionit, një intervistë me deputetën e Partisë Demokratike Jorida Tabaku. Folëm shumë fak dhe ju dham përgjigje disa pyetjeve që sot janë thelbësore për t'ia drejtuar Partisë Demokratike, por edhe sa pse jo vetë zonjës Tabaku. Do të shkojmë tani në një hapësirë publicitare, do të themi pas pak në pjesën e dytë të emisionit. Qëndroni me ne në kjo javë.